Republika e Kosovës për herë të tetë do të marrë pjesë në ekspozitën e 60 ndërkombëtare të artit Bienalen e Venedikut me projektin e artistës Dorontina Kastrati, të titulluar Heshtja Kumbuese të Metalit dhe Lëkurës, të kuruar nga Ermir Krasniqi dhe me komisionire Hana Halila. Në planin për pavionin ershëm të Kosovës, artistja Dorontina Kastrati ka paraqitur një koncept, instalacioni skulptural me temën për feminizmin dhe paparazinë në ambientin e punës. Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Hajrulla Çeku, ka thënë se përzgjedhja është bërë nga një juri profesionale vendore e ndërkombëtare. Për gjithë të dashura Dorontina, Armir, Hana, përfaqësues qiell drejtues të Galerisë Kombëtare, drejtore Alisa, Rozafa, mediat pranishme, kanë mbetur fiks një muaj, apo në sot, fiks një muaj dhe në hapja në zyrtare të pavionit Republikës së Kosovës në Venedik Galisë, për edicionin e 60 ekspozicës në ndërkombëtare të artit Bienalës së Venedikut, e cila për temë se vjetë vajton që është e tuajve kudo. Pra me 18 këtë viti hapen dyrët e pavionit të Kosovës për adhuruese të arteve pamore për të parë për facimin artistik të vendit tonë një nga ngjarët të nivelit më të lartë të botënore. Ministria e Kulturës ta se 2 vite për përzgjedhjen e artistit për facues të Republikës së Kosovës në këtë bienale, ndjek një praktikë ndryshe, përzgjedhja për përfacim në këtë bienale bëhet nëpërmjet një ligjërie profesionale artistike, të përbërë nga profesionistëve vendorë edhe ndërkombëtarë dhe me aplikim vullnetar të artistëve me projekte të tjera. Besim fort që kjo praktikë është e shëndosh, ofron mundësi të barabarta për gjithë artistët që kanë interesim dhe potencial të ekspozim në ngjarjet në nivelit të tillë dhe garanton transparencë institucionale dhe shasë gjithëpërfshirëse. Antarë të juristë profesionale në vlerësimin e tyre kanë përzgjedhur unanimisht projektin e artistës Dorontina Kastrati, të titulluar Heshtje Kumbuese të Metalit dhe Lëkurës. Ky instalacion skulpturor në kontekst social, mes të tjera, trajton çështjen e pabarazive në vendin e punës dhe raportin e trupit në raport me punën. Për më shumë rreth veprës, do të dëgjojmë nga vetë Dorontina dhe ekipi. Ky përfaqësim për Republikën tonë është shumë i rëndësishëm për diplomacinë kulturore dhe publike, edhe për faktin që si vjetë kemi 3 gra që përfaqësojnë Kosovën, të trija që jetojnë dhe ndërtojnë brenda vendit. Kjo është një mundësi e mirë për të rikonfirmuar kapacitetin e shtetit tonë, për të provuar talente artistike dhe që me të nëri mund të pohojmë se një pjesë kryesore e kësaj përbërje janë artistët gra të Kosovës. Nga ky vit, jemi duke kaluar në një tranzicion gradual dhe avancim e organizimit të përfaqësimit të Republikës në Bienalin e Venedikut nga administrata e MTS-s për e bërë në Galerinë Kombëtare të Kosovës, aty ku ka vendi, realisht. Ekspertiza profesionale për përfaqësim cilësor është brenda institucionit primar publik të artit pamor dhe për të kalëshirë konsiderim që rruga duhet për përfaqësim të dinitetshëm, është udhëheqja e procesit nga Galeria Kombëtare e Kosovës në mbështetje të afërt natyrisht nga Ministria e Kulturës. I uroj shumë sukses ekipit tonë në përgatitjet e mbetura deri në hapjen e pavionit. Ju falënderoj gjithë për pjesën. Dorontina Kastrati ka thënë se jemi në një fazë të cilën e konsideroj të mirë gjatë procesit të punës i cili përbët nga 4 skulptura që shoqërohen me disa tinguj muzikor. Jem shumë mirë që kjo konferencë mbahet edhe njëve mundemi me shpallosë pa të shumë rrët pavilionit edhe mos në dohë shumë abstrakte dhe veç me i këtu një azit në ardhe në ditën e hapjes për me mund të një kredi pa ka shumë për e cilin dhe punët se si përshkojnë, dhe fatë mirë si është jemi në një fazë konsideroj të mirë. Në Bienalen e Venecijës, unë do të filloj, unë do të paraqes, ose unë do të punua një instalacion skulpturor, i cili përbët nga 4 skulptura, që shoqërohen me disa tinguj muzikor.
të cilat për qëllim pak a shumë kanë aktivizimin e këtyre skulpturave dhe gjithë hapësirës në përgjithësi. Me këtë për aktivizim faktikisht të skulpturave dhe për punën me muzikën, jam duke punuar me një dyshe nga Berlini, Paulen Martin, të cilat janë të thirrur të kompozojnë, në bashkëpunim të ngushtë me mua dhe Erën këtë rast. Ideja është nisë, ideja kësaj pune faktikisht është nisë nga përvoja dhe rrëthimet e ish punëtoreve të fabrikës së Llogumit për gjatë viteve të punës së tyre. Instalacione, si që thash, ka 4 skulptura, dy prej të cilave formën të cilën unë kam punuar përngjasojnë me arën, që është frut arorë edhe është një nga produktet kryesore të prodhimit të Llogumit. Dhe dy të tjera janë skulptura të cilat në formë përngjasojnë me protezën të cilat vendoset në pjesën e gjurit. Gjithashtu do të kemi edhe një publikim i cili do t'i bashkangjitet hapjes së pavilionit dhe aty do t'jen 3 rëfime nga 3 gra përfshirë këtu edhe nanën time, cila ka qenë një ndërgrat ose një ndër ish punëtore të fabrikës së Llogumit, dhe këto 3 gra ndajnë eksperiencat e viteve të tyre të punës faktikisht. Për shkak se oraret janë jashtëzakonisht të gjata në fabrikën e Llogumit, diku duke punuar në 12, 13 apo 14 orë, ajo që ka ndodhur me trupin e punëtorëve në këtë rast është që janë nisën edhe përjetojnë ndryshime fizike. Të ndryshimet fizike për shkak të orëve të gjata jashtëzakonisht të punës e bëjnë të pamundur procesin e ecjes pas një kohe kur ato kur bëjnë diku në shtamunde me thonë 20 deri në 25 vite përvoj punën. Dhe shpesh e ka, muj me thonë lirën që e ka vështërsu jashtëzakonisht shumë procesin e ecjes. Disa nga këto punëtore, gra, ndajnë të eksperienca me neve. Hana Halilaj, kuratore dhe hulumtuese, ka theksuar rëndësinë e këtij viti në tranzicionin e bartjes së procesit të paraqitjes së pavilionit nga institucioni Galerisë Kombëtare të Kosovës si një hap thelpsor për përfaqësimin e mëtejshëm të skenës së artit dhe artistëve, duke u përfshirë në mënyrë të plotë të gjithë artistët. Këtë vetë është shumë rëndësishme, jemi duke kaluar pa kashim në këtë tranzicion të bartjes procesit dhe punës e përfacimit e pavilionit në nga institucioni nga një shkëntare, që me ndonë që është një hapë shumë rëndësishëm. Pashto duat të vë theksin bi procesin e përgjedhjes e projekteve fituese në për përfacim në Bienalen e Bienetikët. Hirja hapën që dhe në organizon Ministria e Kulturës, është një hapë shumë rëndësishëm në mënyrën edhe përfacimin dhe pashtu në përfshirin e të gjithë skenës e artët dhe artisëve dhe një mundësi për të gjithë. Këtë vetë juria për përgjedhjen e projekteve ka qenë përbërë nga 5 antarë, juria ndërpuntare nga Adam Shimzhik, kurator dhe në cilë me herët ka qenë kurator në dokumenta 14, ndër të tjera dhe shumë me pashtu eksperiencë në Bienalen e Venecias, Massimiliano Gjoni, në cilje ka qenë kuratori përgjithshëm e Bienalës e Venecias në vitin 2013, kur Kosova vështë është përfaqësuar për herë të parë, Zdenka Badovinac, një kuratori njohur mbi histori të artit në Evropën, Eastern Europe, në Evropën lindore, dhe Leonie Radine, e cila ka qenë herë dhe angazhuar në pavionin e Gjermanisë, dhe Alban Muja, e cili ka përfaqësuar Kosovën e edicionet dhe më pashme. Përgjegja e juris është bërë me qëllim të selektimit të një grupe profesionistësh të cilët kanë një huri mbi histori të artit në rajon, kanë një huri mbi skenën lokale të vendit tonë, dhe pashtu ka qenë një përgjegje e njerëzve të cilët kanë punuar dhe kanë pasur përvojë dhe eksperiencë në organizimin e pavilioneve qoftë atyre shtetërore ose në organizimin e pavilionit në përgjithësi. Dhe më thonë, me ndaj që gjithë këni pasur mundësi, mirë për raporti i rizve që është i qashëm edhe në websajtën e pavilionit dhe në websajtën e ministrisë, ku kanë shkruar më shumë në detaje për përgjithën dhe për arsyet pëse
projekti Dorentina Kastratit është konsideruar si më i plotë dhe më i fuqishëm si nga ana kuratoriale, ashtu edhe nga ana e planifikimit dhe logistike. Përveç kësaj, risi është që këtë vit paviljoni Kosovës do të gjendet në Muzeu Historive Navale. Është hera e parë që Kosova nuk do të prezentohet në Arsenale. Sidoqoftë, nga ana konceptuale dhe kuratoriale, hapësira i përshtatet shumë punës dhe instalacionit të Dorentinës dhe krijon kushte më të mira për prezentim. Do më thonë kjo në një mënyrë ka qenë, ka rezultuar tjetë shumë përshtatshme, ka qenë edhe një bashkëpërbashkëdim dhe një vendim cilin e kemi marrë së bashkë me organizatën e Bienalës, që në tashme proces e punës jemi në pak shumë të lumtur. Muzeu Historik Navale përgjyshër vetëm një minut largë Arsenales, kështu që sa i përket distancës jemi prapë në një pozitë të lakmueshme dhe të mirë, dhe është praktik që në fakt nuk është vetëm Kosova, shumë e shumë shtete, shumë pavilonet e tjera, varsisht nga nevojat e prezentimit të projektit dhe vepave janë jashtë dëmban gjardinit, ku janë pavilonet e tjera shtetorë, saktura dhe Arsenales. Ndërkaq Ermir Krasniqi, kritik e artit, ka theksuar nevojën për trajtimin e paparazis në vendin e punës, ku gratë ka një orar jashtëzakonisht gjatë mbi 12 orësh, brenda dhe jashtë shtëpisë.